gazi i shpërtheu në çolja të Vlorës Aldo. Na semo. Po fatmisisht atë ditë atë zot në shtëpi sa kishin mbushur bombla dhe mendohet mos që bëm mirë kualidimi i bombës. Por për fat të mirë bombla ishte përjashta në balkon dhe pati dëmtim vetëm në balkonit, jo viktima në njerëz. Bëhet hataja kështu vllai. Normal që janë shumë të rrezikshme dhe do shumë kujdes me këto bombat e gazit, do par mirë kur merren nga aty ku furnizohen. Pastaj gjithashtu një qytetar do kishte vajtur në një dyqan për të marrë një salcë të kuqe, pasi kishte dërguar gruaja për të gatuar. Kur e kishte marrë salcën, kishte vajtur në shtëpi, kishte parë që hapur kapakun, ishte salca komplete mbushur me myk nga brenda. Dhe në një natë e sipër kishte vajtur tek i zoti i dyqanit duke hedhur në trup salcën, madje edhe kishte qelluar, ishin zënë me njëri tjetrin. Kishin dëgjuar ajo gruaja të pronarit të dyqanit që ishin ndarë, ishin qetësuar. Shi, më habita. Ndërsa dje gjatë para ditës në zonë e kalit të trojës, aldo njës të papërgjeshëm, në mes të ditës kështë vënë flakën në kazanëve të plerave, duke prapu kështu një aromë të keshe që e bështison të frymarin e njësve që kaloni në këtë zonë, pasi aroma e keshe e plerave dje që ta blokon në frymarin. Gjithashtu një roje private, aldo, këtu në Vlorë, në një fabrik ishe 10 vjet pa fjetë në shpi shkreti, në darket. Po nuk ishe ma asnjë leje, se nuk jemi leje, ndërko kështë ma një ditë leje, si që ma të reguan, dhe kështë vajtë në shpi, kështë e ngrënë, sa ishe shtirë në krevat, po mazallah nuk e zinë dhe gjumi. Edhe mënyra për të zinë gjumi që kështë e bërë, kështë vajtë të metode ati ishe ullur në karike, që kështë e fjetur gjumë. Gjuna, për shkredi, gjuna. Po shumë gjuna është në fakt, po tani këto punët në Shqipëri kështu janë. Në Shqipëri, a vashë e bërë kështë anë punë në Shqipëri? Në Shqipëri, në gjithë botën në Shqipëri, është jetë pak më e varfën në njëzit nga halim edhe punët janë të vështira. Normal, ka shumë njërës që këtu... Edhe ekonomia është e ullët. Ka shumë njërës në këtanë që punojnë këtu që nga mjëzit dhe ndarë... Më duke se thash ekonomia është e ullët, bërë agabim më duke. Pritë, pritë, ja.